tragjike, e nga cmonin kolegët në punë, infermierja vret veten. Një infermiere ka varur veten pasi është nga cmuar nga kolegët në spitalin ku ajo punonte, nëna e dy fëmijëve. Ryan Collins thuaj se nga cmoje nga stafi në spitalin ku punonte, të shëndetit mendor. Ajo i tha familje se kolegët e saj e bënin jetën e saj shumë të vështirë dhe jepnin turnet më të këqia. Familja e saj i ka thënë policisë se reja po luftonte për të përballuar stresin dhe orët që rinte vetëm, dhe po kërkonte një punë të re. Ajo kishte filluar të merrte pilula për t'u dobësuar dhe ishte larguar nga familja e saj. Reja kishte kërcënuar se do të vetvritej shumë herë. Ajo është gjetur e varur në shtëpinë e saj në Wells. Sipas hetimeve, nuk ka pasur përfshirje të palës së tretë dhe asnjë rrethant të dyshimt. I fejuari 30 vjeçares shkroi në Facebook: "Unë të dua, që nga fillimi e deri në fund të jetës. Do të më mungosh në çdo sekond, çdo ditë, për pjesën tjetër të jetës."